Banorët e Baksi Rjollit në Velipoj vijojnë protestën e tyre disa ditë me radhë duke kundërshtuar me forcë zbatimin e projektit për ndërtimin e një resorti turistik në pronat e tyre. Më 6 shkurt banorët ndaluan me forcë punonjësit e kompanisë të vijonin punimet, ndërsa përplasjet vijuan edhe të shtunën kur policia shoqëroi në komisariat disa prej banorëve. Pronarët legjitim të tokave bëjnë të ditur se nuk do të tërhiqen nga protestat derisa projekti të pezullohet plotësisht. Pas protestave të vazhdueshme të banorëve të Baksi Rjollit të reagoi edhe Dega e Partisë Demokratike në Shkodër, duke cilësuar dhënien e lejes së ndërtimit si krim mjedisor, ndërsa bëjnë fajtor edhe Bashkinë Shkodër që nuk ju del në mbrojtje banorëve. Leja e ndërtimit të resortit turistik në Baksi Rjoll është firmosur nga Belinda Balluku, ndërsa hetimet vijojnë edhe pse çështja është në proces gjyqësor. Banorët kërkuan takim me investitorin Bashkim Ulaj, ndërsa kushti i tyre është pezullimi i punimeve deri në gjetjen e dakordësisë. Mes atyre që po u merret prona janë edhe qytetarë nga Kosova, të cilët deklaruan se 25 vjet më parë kanë bler tokë në këtë zonë. Kujtojmë se Bashkim Ulaj është edhe përfituesi më i madh i pasurive dhe parave publike, mbi 3 miliardë euro, ku rezulton pjesë e komunikimeve komprometuese mes Belinda Balluku dhe ish-drejtorit të ARSH-s Evis Berberi, ku del në pah mekanizmi se si tenderat të ndahen si llokma dhe me pazar në tavolinë për Bashkim Ulajn. Banorët e Baksi Rjollit kanë paralajmëruar se do të protestojnë përpara prokurorisë së Shkodrës, ndërsa u shprehën se revolta e tyre do të vijë duke u ashpërsuar. Një protest ajo që vazhdon prej ditësh e banorëve apo atyre të pronarëve të Baksi Rjollit, do mbetet për të parë edhe ky specifikim teknik. Megjithatë, i kemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga Shkodra, por në studio kam edhe zotin Imeldi Sokoli, urbanist, megjithatë për ta përkthyer pak shqip zoti Sokoli historikun dhe megjithatë raportet ligjore te ajo pronë edhe projektin. Fillimisht më lejoni t'i them mirëmëngjes kolegu ton Deniz Bayraktari dhe zotit Prek Molla, i cili, le të themi, ka udhëhequr në farë forme edhe komunikimin publik të banorëve. Mirëmëngjes, nuk e din nëse jemi live për të gjitha apo vetëm për ne tani, se shoh që është një deklaratë për shtyp për të gjithë mediat kjo. Ta dëgjojmë pak. Sa bras bab zysh, katra zysh, si me na i prune këtu me thonë urdhë zoti, i tum kuale zyshi, i tum kuale baba, i tum kam le vet, i tum kam pas të nibat. Sot është nuk a dihet se i ka falsa. Prandaj bëm thirrje edhe herë, shteti shqiptar me dash me një pikë pështëm, aty zgjidh eksaktën se ku mund ta kenë linaj dhe çfarë trashëgimtarit ka pas ai aty. Po ku ka pas me shkrua turistisht në atë kohë e me si peshineve që ka bënda. Na i bëjmë thirrje popullit, i bëjmë thirrje gjithë institucionet shtetërore si ta vënë dorën zemër, mos ta lëshojnë këtë popull në gjakderdhje. Ne e keni pa dhe vetë si gazetar, qa janë të bënë policia ne tash 2 ditë. Na mo shumë porrim në polici, se porrim të tokat tona. E bëjmë thirrje shtetit, na nopin një rrugë zgjidhje, i bëjmë thirrje kësaj gjykat, na nopin një rrugë zgjidhje. Po falenderoj gjithë këtë popull e me respekte. Pra, do flasin zoje. Po, hajde të dyja. Hajde të dyja, se mos i zënë, hajde do flasin të ramë. Pak më rrap, le hapsin pak më shumë, le hapsin pak më shumë. Shumë faleminderit për ardhjen. Emrin e kam Elena Pjeshka. Është e pa drejt kjo çfarë bëhet. Axhat e mi, baba jam, gjyshi jem janë gjallë. Do në drejtësi, ju lutem shumë, kena ardhur për Angli. Kam qenë sa i ka vajzë, kur kam çu baba jem atje të pa tokat tona, edhe sot nuk na lanë me ul atje poshtë. Do në drejtësi. Është e drejta jon. Sot kena ardhur për Angli, i na gjallë e kena me ardhur edhe shi, edhe bor, edhe stuhi na këto. Do në gjakun ton. Nuk na dalon asgjë. Nuk kena marrë veç për 15 gusht me bë pushimit na, e me thanë jena shqiptar. Ju lutem do na drejtësi. Vajza jem a gjallë. Axhat e mi tu kjajt axhat e mi për tokën. Baba jem në tokë, të qu ambulanca. Gjyshi jem janë të ja hangër ditë. Janë të ja hangër gjyshi tem ditë. Veç për mërzis. Kale,
baba, gjyshi, stërgjyshi, 4 stërgjyshit kanë le atje. Edhe sot na thonë se toka nuk ka jona. Kush është ai? Doni këto. Sot do na përgjigje. Sot mu përgjigj shteti, baj thirrje. E dira policisë.